Rritja e çmimeve të shportës e karburantit është tani më një fakt në vendin tonë. Prej javësh çmimi i bukës është rritur me 10 lekë dhe ndërsa institucionet kanë heshtur, konsumatorët janë shprehur në vazhdimësi kundër këtij veprimi. Në Lezhë, qytetarët janë ata mbi të cilët bie bara më e madhe. Thonë se rritja e çmimeve së fundmi është bërë e papërballueshme. Çka kena me pa? Na kena vesh me pagu. Nuk janë përballueshme po, çka kena me pa? Rritjet e çmimeve kanë shku shumë. Është shumë e vështirë. Me që e 60 mile këmë dali mu. Këmë harë, spitali, ilashe. Papunësia tek forca punëtore e pensionet e ulta tek të moshuarit janë shkaqet që e bëjnë më të rëndë situatën. Bujmë për vëllu, 150 mile këmë harë, këmë dali mu në pensionet. E besë? Këmë vete, jo, të si besëm të rëma vesh, të në rejë bolja, si besëm ma. Çmimet në të sferë, shë? Buka mu, ma të e përse që përqa qitëm. E përballoni? Kush e përballon? Pa përmendur, çfarë përballim? Ata. Ne pensionistat në stëlt, kështu që nuk jam dakord. As me rritje çmime, sepse nuk kemi kushte na me përballu çmimeve. Një ndër shkaktarët kryesorë të kësaj situate është kriza e energjetikës, e nisur në disa vende të botës dhe e deklaruar zyrtarisht në Shqipëri përmes një vendimi të Këshillit të Ministrave që mban firmën e kryeministrit Edi Rama.